Simptomet. Si mund të hetojmë se jemi të sëmuar prej sihrit apo të kapur nga kjo magji. Simptomet janë të shumta, nga se dhe llojet e sihreve janë të shumta. Unë po ju përmendi disa prej tyre. Në vit parë, fillon dashuria e mëhershme mos të ekzistoj. Fillon që personi, kur të shikoj personin tjetër, pra buri e shikon gruan apo gruaja burin, nuk e sheh më fotografin e burit në fotografin e ti, po i duket një fotografi jashtëzakonisht e keqe. Pra, për para syve të saj paraqitet gjinni me një fotografi që kësaj t'ja largoj, t'ja humb dashurin e patur më herët. Pastaj, prej simptomeve tjera është që personi çdo fjalë që e thot, tjetri asesi nuk i beson. Në qoftë se ky person gjendet në një rëndom, personi A apo B në këtë rast, nuk dëshiron fare të futet në atë dhomë. Pastaj, prej simptomeve është në qoftë se njëri prej tyre gjendet në shtëpi, tjetri vin, në moment të hyrjes në shtëpi, aq shumë është i ngacmuar mbrenda, sa që ndihet shumë i nervozuar. Po largon, po ik prej shtëpis, qetësohet. Këtu edhe njëherë dëshiroj t'ua bëj me dije që nuk flasim për personat të cilët kanë lidhjet jashtme, flasim për personat sinqert, të cilët i tuten Zotit edhe ruen çiftin e tyre martesor, por ja se ndodh edhe diçka e njëjta. Prej simptomeve tjera është, buri apo gruaja, është në vuajtje permanente të dhimbjes së lukthit, të dhimbjes së kryes, të dhimbjes së shpatullave, pastaj nyjet, pastaj çdo shikim në dritë është tepër e rëndë për ta. Dhe vjell shpesh, ka probleme në menstruacione, ka probleme në çiftin martesor dhe në marrëdhënie mes tyre. Dhe shumë prej tyre, të cilët ka shkuar në mjek, është kontrolluar në mjek dhe mjeku nuk gjen ndonjë arsye në aspekt medicinar. Personat të tillë ju shfaqen ëndra të shumta. Nuk flasim kanë pa njëherë një ëndër të keqe, por ditë për dite, natë për natë, shohën ëndra, shohën gjak në ëndra, shohën kafshë të egra, shohën që bien prej lartë poshë, apo elementet të tila, këto personat duhet detyrimisht të zgjedhin një rukje gjitë mirë, i cili do t'ju lexoj Kur'an. Në emisionet tjera, ju tregojmë edhe për formën se si mund të mbroheni prej sihrit dhe cilët janë ajetet që duhet t'i lexoni.